Besim Rama nga Prishtina ka aplikuar të hënën për të pajisur me pasaportën e Republikës së Kosovës. Por ati do t'i duhet të pres deri në fund të janarit të vitit të ardhshëm për ta marrë këtë dokument. Rama ka thënë se pritja deri në fund të muajit janar për pasaporti paraqet ati probleme, derisa ka kritikuar institucionet për mungesë përgjegjësie. Unë tjerë problem se e kom mu ka mus pasaporta që i muajit gjysë kom apliku. Ta që së në shkoj se s'kan ku i binë vula ta. E këtu s'kena materiale, shfar shteti këtë material për pasaport kër s'ko. Ma te e një nërë thamë sajde mo, e. As kështu, se o di që konë jo me të shpejt. As ashtu, ta s'ko, e. Edhe driton ta falari po përbalet me problemin e njejt, dirisa ka shprehur shgënimin e ti, ai ka thënë se ky problem është serios për qytetarët. Është problemi madhë, për shembull, duhet me pas parasysh se ka familje të cilat ka nevojë për shërbime të ndryshme emergjente. Të fillojë edhe për shërbimeve shëndetësore për shembull. Për mendimin tim, kjo situatë është e papranueshme. Njëjti u është thënë edhe aplikuesve për patentë shofere, krejt kjo për shkak të mungesës së materialit përmes të cilit bëhen këto dokumente. Ish-ministri i Punëve të Brendshme Zenon Pajaziti ka kritikuar këtë situatë të krijuar. Pajaziti ka kërkuar nga ky dikaster të dalë me një informacion zyrtar. Dikush thot është kompania, dikush thot se po dëshirojnë të androjnë kompanin që bën prodhimin e dokumentave e tjere, tjere. Pra vetë, Ministria Mrençme duhet të dalë me një shpjegim para qytetarve dhe të thot, kjo është gabimi ose kjo është vonesa, veria është e paftë me ju shërbyrë qytetarve për të drejtën e tyre elementare me u pajis me dokumentat. Ndonë se me këtë problem qytetarët po përballen tashe sa ko, Ministria e Punëve të Brendshme nuk ka kthyer përgjigje televizionit tashe 3 javë.